separat brake. Ndikimi i politikëvërzëve në kërkimore shkencore. Ju dini se zakonisht është praktikë që për sa i përket kërkimeve shkencore të motet, ndikimi i shkencës në politikëvërje, ne kemi bërë një rrugë të kundër, sepse kemi pikërisht për shkak të problemeve me të cilat ballafaqohemi, me të cilat u potencuar edhe më parë. Kemi provuar ta masim atë se cili është këtu në këtë rast ndikimi i politikëvërzve në punën kërkimore shkencore. Për këtë i kemi të ftuar dy përfaqësues të institucioneve, të cilët kanë marrë pjesë pikërisht edhe në këtë ndryshë të paraprake, e cila është organizuar në maj, me 25 maj, nëse nuk e gaboj. Faktikisht kemi Lirie Kajtazin, që është deputetën Parlamentit të Kosovës, ndryshe antare Komisionit për Arsim, Kultur, Lini, Sport, Administrim Publik, Qeverisë Lokale dhe Media, dhe zotin Murtezaus Dautaj nga drejtoria e Ministrisë Arsim për Kulturën Shqiptare. Për mos me mesesa dhe kohë, vini njatë të ofizuar një latë fjallën zonjës Kajtazin. Faleminderit shumë. Po faqen fillim se do shtama mirë do kisha edhe ditë ja ndikimi i shkencës në politikë bërje, që është mëse esenciale për në qenë një shtetë i shëndosh, nga se ka zakonisht rëndësi që a i gjindet edhe në atë që është të sëtë integruar në Evropë, por ja që ndoshta duke marrë atë kohën e ekzistimit si shtetit më horër, po është më shumë arindikimi politikës në këtë kemë, në shkencë dhe në asën përgjësi. Në lidhje me këtë, në veç ka po legislativi i shtetit veç ka marrë masat e veta, i ardhigje cilat ju prej fillimit të do të mundohëm të mos i përsëris, edhe pse një kohë jam shkut nga konferenca për shkak detyrimeve të mia tjera, do të mundohëm mos me përsërit atë që ju e keni thënë, po e di që kanë të bëjnë me një mas e cila saktësisht e din që ka ofron legislacioni shtetit, që ka ofron ajo që quhet integrim dhe që ka është ajo që ne kemi si strategi të punës tonë dhe të kërkimit shkencor. Dhe pa u shumë atë se me vërtime të ligjeve, të cilat ju thash edhe keni ndikue pasire që ato të dalin më të mira, dhe me që po flasë të kjo të dalin më të mira, ne kemi pasë kohën kur kemi ndjerë një aplikje që ka ndikimin e drejt për drejt të kjo, dhe jo në masën e rinachme kanë marë pjesë ata të cilët ndikon nga këto ligje, Komiteti Përgjësisht i Arsimit dhe i Shkencës, që do të ishte shumë e rëndësishme që të ndimojt politikë bërëz dhe që ligje të jenë shumë më të mira, vizionore gjithsesi për paras gjithasht të apikushme. Dhe këtu dhe është ka shkërëtsia e takimit të gjithë aktorëve të këtyre qërështjeve, nga se ne ligjet në fazën në cilën nga kalu Kosova shpesh ka ndohë të jenë të ruazuara apo të vërshtashme me legislacionin e BE-s dhe pak të aplikushme për trollin kosovar. Në janë në lidhje me këtë, direktoron një thanje të kryetarës e Komisionit Evropian për atë. Për arsim zonit Doris Pak, i cila një muaj më parë në një vizit në Kosovë, të ta që ministrat e rajonit, pa ju reflegu vetëm Kosovës, ka ndodhë që të veshin vjetëm që nuk i bje fare të aman, bile në më shpreja që të veshin fustan. Dhe të ne kemi mirë në rrugën e reformës, pa bërë të matëshme atë se sa është ajo e aplikushme për ne, ne kemi marë legislacioni që në nëmari që duhet të jetë ma i avancuar se ajo të cilën e kemi për synu ecje për para, por ngecjet janë në implementim. Si rjedhoje legislacionit janë obligu institucionet e ekzekutivit që të nëzjerën edhe strategjit edhe planet e veprimit dhe bashkë dhe planet janë të mira, dhe në këtë drejtëm po thamë, ne tash bashkë në është atë duke marëm ato obligime tona se si mund t'i bëjmë ato, si t'i implementojmë ato. Pashkë me pjesën e ligjeve që Parlamenti Kosovës kanë djerë dhe atë për dhjurtari kërkimore shkencore, po adaj bazik i institucionit,
institucioneve të arsimit lart, bashkë me këtë, normalisht ajo që e bën të implementueshme ligjet është pjesa e buxhetit, të cilin jo rallë kemi dëgjuar edhe ne si kërkesë që ai buxhet të jetë më i decentralizuar në mënyrë që të shihet më saktësisht nga njësitë e caktuara, nga institutet të kërkimit dhe gjithë ata që kanë ndikimin e drejtë për drejtë të shihet implementimi i drejtë i tyre, për arsye se ndarja e një shumë të pa u konkretizuar në çka ka dhënë mundësinë që e pasira jo të mos shkojnë në destinacionin ku veç është ndarë. Në lidhje me këtë, në raportimin që në raportin e kohë që ka pasur universiteti, ne si Komision i Arsimit e kemi pa që edhe pjesa sa do e varfër e buxhetit dhe ndarë për kërkime nuk ka shku aty ku duhet. Unë asë që do të mundohem të lodhe me atë pjesën sa ka kushte për të bëdi qka, se nga njëherë si kur dorëzohet në aktor të asaj kushve primarie, se nuk ka ndështa kërkem të mirëtët dhe dorëzohet me që fatë në nësë harun se kemi kalur e tona njëftë të pështira në cilat kemi gjithë kemi mund të gjindemi me pjesë të mirëtët të punës. Kur flasim për pjesën tonë të integrimit, përveç pjesës e përfitimit edhe aplikimin në fonde strukturale dhe mundësit të shumëta të cilat edhe ndërkombëtarët kanë frutar përveç asistencës legislative edhe asaj të fondeve direkte, ne duhet të mos harrojmë se edhe Kosova njëkohësisht duke marrë diçka edhe detyrohet që të kthejë diçka dhe hynë në obligime ndërkombëtare. Pra ndaj është jërëzakonisht të nësishme që ne fillon të abëjmë atë që më tanë në fillim këtu, qka shkjenca jetë politikës. Vërën i të përmendi dy gjëra, kishim të një problemi që pati shteti shqiptar këtu që për armët nga Siria dhe politikë bërja mbeti nga trysnia qytetarë dhe nga zëri i shkjencës se qëpa nuk të ndikoj deaktivizimi i armëve që po them është një kësisht obligimi Shqipëris në rrugën e integrimit në të cilin është dhe Kosova. Apo produkte tjera, që si kemi pas rrasin që ka kalu në heshtje, soja modifikuar genetikisht e si da përfundon në këtë rajon dhe nuk pati njerë nga shkjenca po ashtu që ta ngri zërin dhe të bëjmë mbrojtjen e popullatës. Nuk po marë këtu të akuzojnë asë një mjërë, në di që është një obligim i juni nga pjesa nga vinë, po e para që të funksionoj shëndetshëm shteti është obligimi i se cilit, por besoj se zëri ju është jashtëzakonisht i rëndësishëm në mënyrë që politikë bërjen të mos e do të shkrihet në politika ditore, në kërkesa të thjeshta qytetare të cilët nuk kanë ekspertizën edhe matjen e caktuar që të bëjnë diçka, apo matjet, apo më mirë me thonë agendën politike në një platforme e bënë dikur që është jashtë nesh. Ne e dim shumë që politikë bërja shpesh është në agendën e me bërë nga ndërkombëtare dhe pak ka politika nacionale nëse po të ndërri edhe të shikojë më mirë, apo ndoshta, ka thëmë edhe këtë, është në ajsëmbiqin nga dy anë, nga presioni dy anëshën, nga kërkesat e në dhe të qytetarë cilët politikani guzën me jalinu, ose jalejan, nësë ta guzën jalejan në vetës, që të t'i përgjigjet atyre kërkesave, konkretisht e plasë me atë dalja e përdiqme universiteteve, themelimi i tyre dhe vudja në dilemat të nëla, a dëshirojmë një staf administrativ, apo të shojmë universitetet si të punësime, apo prodhem i titujve tjera, apo dëshirojmë të kemi institucionet të shkjencës të cilat tanë e kanë atë impakti në jetën, në përmirësimin e jetës e përdiqme. Ndaj, unë mendoj se ne presim më shumë nga ju, në mënyrë që të mos dominoj trysnia tjetër të shedhe, ajo që është agendë ndërkombëtare me obligimin e dy fesh, tash ne nuk marëm edhe duhet t'japim nga drejtim, dhe në këtë drejtim ju do të ndihmoni shumë politikës e si da gjendet ma mirë. Kur fola për decentralizimin e fondit të ndarë, është jashtëzakonisht i varfër, por për një zali gjore e Kosovës është mjaftë avancume që të bëjë varfën apo t'ja lejoj institucione arsimore
që të merë edhe agjensive që në një farë forme të kemi autonomi të shpenzimit të paras, por këtë për e them që është jërëzakonisht e nevojshme të kemi vëmendjen e shtuar se si menaxhmenti i juj e i shfrytëzon ato për arsye se është shumë dekurajuese që edhe fondet e varfra të mos shfrytëzohen si duhet. Pa dash me marë shumë shembuj të ndërlidhja politikë, shkencë apo e jetës tonë përgjithësi, për me edhe media, ndikimi medias, ne mërëmi edhe këtu një shembuj të përmet është shumë eron të instalohet politika për breta, për arsye se kemi pytur një mediumin tonë publik, vetë, rëtë të tënë, sajnë të ndikuar nga politika është shumë interesante për menaxhmenti, thotë, ne nuk kemi diktat politik, ne kemi monetarizm politik. Ndaj e juja është këtë shembull të amërni sa i keni të vëmëndshëm ata cilët dëshirojnë me najtë pronë të dipuji, cili normalisht për një kohë caktume e parë, është i verifikum, do shka nga një botë qytetare, por i zakonisht është i obliguar që të bëj politika nacionale. Dhe në bërin e politikave nacionale, duke fillu edhe nga ndarja bugjetore, nuk mund të lavdrohem, ne thash mund të lavdrohem me pjesën e skemës ligjore që është e mirë edhe po jo ndështë edhe krejtë adate për pohën ku jemi. Unë këtë e prezentohëma si hyllje duke dash që bashkë të shokum se që ka mund të bërë që obligimi unë indërsirë të jetë në funksion të një shtetit ma të mirë të Kosovës tonë. Edhe në politikat e sa integruse, nëse është në kemi obligimin e nërësi. Falim dhe. Falim dhe të zonja Kajtazi, e tërë një fjallën zërë dhe vëzdenu të ekipë. Përshëndetje për të gjithë, unë nuk të ndalëm shumë të flasë për ligën e politikës me shkencën, por të ndërëm kompletisht në ndikim dhe kontributin në Ministrisë e Arsimit dhe Departamentit për Shkencë dhe Teknologjinë në Ministrisë e Arsimit në zhvillimin e infrastrukturës ligjore dhe strategjike që ka të bëjë me shkencën, si dhe në lidhje me investimet të quaj financiare që bënë nga Ministrisë e Arsimit të në shkencë dhe komunitet. Në aspektin ligjor, duhet të dhemë se Ministria e Arsimit ka këto vitit e fundit ka punuar shumë në zhvillimin e tri ligjeve bazë që kanë bërë me shkencën dhe komunitimin, është fjala për ligjin për përmendarin kërkimor shkencore, i cili në të vërtet në parlament është dërguar si ligji për përpërdarin kërkimorë këndësore, inovacion të teknologi, por që në parlament është këputur, do të është janë heqër dy pjesë të ti të mëdhaja, dhe është miratuar vetëm e pjesa për këndimin shkëndësore. Kë akt i parlamentit do të vetërojt tash parlamentin edhe neve komunitetin shkëndësore, që edhe për një njëri jetës e dy jetë të tjera dhe merën edhe me hapimin e dy ligjeve të reja, që kanë bënë me inovacionin dhe teknologjisë, të asve e teknologjisë. Të kërë shambull është një shambull të i përpimit bukur arbitrarë të parlamentit, ka shqit kërkesave të komunitetit shkencëor, dhe të kërkesave e praktikët që kanë ministrit e caktuara për zhvillimin e shkencës dhe të fërmëtimit. Ne gjithashtu kemi bërë një fund të mirë në zhvillimin e ligjit të ri për Akademinë e Shkencave dhe Arteve e të Kosovës, ligjit cili është dërguar në siguri dhe është në procedurë të miratimit, dhe është në procedurë të zhvillimit dhe ligjit i ri, drafti i ri i ligjit për arsimin e lartë në Kosovë. Ne mendojmë se këto tre ligje krijojnë një bazë për të mirë të tashuaj infrastrukturë ligjore, cila do t'i ndihmojë komunitetit shkencëror që eventualisht veprojë brenda kornizave
të njohura edhe vendore edhe evropiane. A është mirë të dihet se lidhur me vëmendarinë kërkimore shkencore dhe ligjet tjera se në mënyrë indirekte kanë një impakt në vëmendarinë kërkimore shkencore, në inovacion dhe në të teknologi janë dhe në ligje të tjera, të cilave në momentet të caktuara, ose të cilave në momentet të caktuara mund të kenë ndikim ligjor në punën kërkimore shkencore. Unë nuk po i përmend ligjet me emër, por janë këto ligjet që e përshkrihen në prezentim. Cila është baza strategjike e dokumenteve strategjike në të cilat mund të përballet e Komiteti Shkencor i Kosovës dhe të cilat janë zhvilluar nga Ministria e Arsimit e Shkencës dhe e Teknologjisë. Ju e dini shumë mirë se është miratuar para disa viteve programi kombëtar i shkencës, është një dokument strategjik i cili i përcakton rrugët dhe kohat e zhvillimit të vëmendarisë kërkimore shkencore në Kosovë. Mirë po, vitet e fundit e kemi edhe dy dokumente strategjike shumë të rëndësishme, të cilat bëjnë parasysin edhe parashikojnë para institucionet kërkimore shkencore të vendit, para institucionet shtetërore në vendit dhe ndërmarrin edhe një varg të një vargu aktiviteteve që janë të domosdoshme që të vëmi pjesë e hapësirës evropiane të konjunkturit. Unë para se të kalojmë në dy dokumente strategjike, unë po paraqes një pjesë të investimeve që ka bërë Ministria e Arsimit për ta ndihmuar Komitetin Shkencor të vendeve, të vendit tonë. Në to tri vitet e fundit ne kemi shpenzuar mesatarisht 500.000 euro në bazë vjetore për ta ndihmuar, i kemi planifikuar për ta ndihmuar Komitetin Shkencor të vendit, ndërsa vitin e fundit kemi investuar 3 milion në blerjen e librave shkencore. Janë libra të cilat kryesisht janë të dedikuara për fushën e shkencave të mjekësisë. Në anën tjetër, ne kemi investuar për këto 3 vite 41 projekte të vogla dhe të mëdha shkencore, të mëdhenjtë për të cilave janë përzgjedhur për këtë vit dhe apo sa ka filluar aktiviteti realizimit të tyre. Gjithashtu kemi dhënë 92 mobilitete apatshkurtra që nënkuptojnë përgjithë shkencëtarë dhe kosovarën për pjesëmarrje në konferenca shkencore dhe për pjesëmarrje në kurrentime apatshkurtra jashtë vendit në institucionin kërkimor shkencor. 42 prej tyre janë dhënë këtë vit. E kemi dhënë 80 bursa të doktoraturave, janë grantet të vogla, jo shumë të mëdhaja, por janë një lloj ndihme që Ministria e Arsimit ju jap doktorantëve kosovarë që studiojnë i kryjnë doktoraturat në 500 universitete më të mirë të vendit. Të botës të vendit. A me qenë se u dresi i panelit më thotë të shpërtoj, unë po edhe më pashkurt, ato dhe të janë financuar 50 publikime dhe janë apaguar për nevojët e Universitetit të Prishtinës, Universitetit të Vejës dhe të Prizrenit dhe të Bibliotekës Kombëtare, 3 shërbime elektronike bibliotekare. Është në rëndësi se këtë vit e kemi paguar paketin komplet të EPSCOS, nuk di sa kanë informacion Komiteti Shkencor i Vendit, ku gjithashtu janë në qasje të lirë 160.000 tituj libra me akses të plotë, dhe qitat të thotë janë në shërbim të komunitetit të shkencorë dhe studentorë të universitetetve dhe të bibliotekës kombëtare universitare. Të dy dokumentet e tjera strategjike për të cilat po flasë shumë shkurt dhe vetëm po përmendje për shkak të kohës, janë strategjia kombëtare e inovacioneve, është një dokument mbrëmësi i cili është në procedurën e miratimit në qeveri dhe në parlamentin e Kosovës dhe shpresojmë se me kënë anë të kësaj strategjie ne do të krijojmë bazat e lidhjes industrisë me shkencën dhe orientimin shkencor në përgjithësi.
ne jemi munduar se me anë të kësaj strategjie të përcaktojmë rrugët, mënyrat, kohë akademis, pjesa e universiteteve, e institutet për perimorë shkencore të impaktoj në industrin dhe zhvillimin e ekonomik të vendit. A dokumenti tjetër strategjik është dokumenti strategjia balkanike e hulumtimit, zhvillimit dhe e inovacioneve, është një strategjia cila të në tonë, në të dhëtë e ka përshqyllim që të krijoj një bazë balkanike për qasje në projekteve të përbashta dhe për qasje në projekte evropiane, si të mos në kornizën, në programin kornizë evropian Horizon 2020. A ne mendojmë që kjo strategji të krijojë obligime të reja edhe për ne si shtet, edhe për komunitetin shkencor të vendit, që të orientohet drejt eksigjencës shkencore, e cila është një nga pushtet e programit të ri kornizë evropian, dhe kjo nuk kupton se ne duhet të bëhemi gati për eksigjencën shkencore. Përndryshe, programi i ri kornizit evropian nuk do të na ofrojë rrugë dhe mënyra dhe ndihmesa për ecje të më të tjeshme. Unë po e shpërtoj, po folja këtu me dëshirën që ndonjë gjë që kam bërë pas pikuar ta shpjegoj në pyetje. Faleminderit. Okay, faleminderit zotë Zotaj. Vetëm të pastaj do të bashkë bisedon, por e rëndësishme është me që përmanda atë që është meritore pjesë e legislacionit mirë, e di që ka ngezi, po mësë aksisht mund të atëm një për pjesën e legislacionit sekundarë, e cila banë në ligjin në dhe mama të implementushëm, besoj këtu mund në ndimoni, po edhe obligimi i politikë bërjes edhe në atë që quhet liberalizim për revizje në ju, që lërgja komisioni jemi duke o mundu në drejten që tjesë papu një listë të caktuar e cila i mundëson njerëzve që kanë bërë në kërkimin, që jenë ministri në jashtë në ata që do të ndikonin edhe të arsimit, gjithësëse që të mos i kena të përmë gjithë sa më apretimi për të arritë të dirit e cokë cilin ata e të shirën. Po, realisht, ndështë a politikë bërë ashtë ma shumë në pjesën e bërjes e kompromiseve se sa të qëmitë të vërësimit e argumentimit shkencëm. Ndjeve, a ka pyetje? Ka mundësi një do të pyetje? Ndjeve, unë jam jeton me Medi, jam nga institutit GAP, ne kemi një bashkëpërnim shumë të mirë me Kuvetin e Kosovës, me disa komisionit parlamentarë, në aspekt që her pasere i fornizojmë, si këtëm, me disa analiza, të cilat mundohen tjenë objektive dhe të jenë të qarta. Dhe së gjëmos me komisionit që zonja Kajtati përfarësën, të vitën të marë kemi prezentuar një analiz që ka të bëhe pikrish në qëndro shumërin financiarë të radio-televizionit të Kosovës, ku në atë kohë, kur ishte në fazën e draftimit e ligjit, i propozuam mbi 10 alternativa se si televizioni publik mund të financoj tjetër fare nga ajo që është prej buxhetit të Kosovës. Për fat të keq, nuk arritëm që të influencojmë sa duhet, sepse ndjobimi i radio-televizionit të Kosovës ishte më i madh, dhe ata sigurisht preferuan mënyrën më të lehtë që të marrin prej buxhetit të Kosovës për 3 vite vazhdim. Por tani është viti i fundit dhe ju duhet të keni parasysh se sipas ligjit duhet të gjendet një mundësi tjetër financiare dhe ndoshta do të kemi një bashkëpunim tjetër më të mirë në këtë aspekt. Pra ajo që do të them është se megjithëse disa komisione parlamentare janë shumë të hapura ndaj analizave që vijnë nga këtë Kosovar, fatkeqësisht nuk kanë një qëndrueshmëri të mirë buxhetore, sepse njësia për udhëtime e parlamentit është e varfër në aspektin financiar, ndoshta edhe teknike dhe humane. Por do të shikohet mundësi që në vitet në vazhdim të keni një buxhet më të qëndrueshëm. Dhe nëse jo ju t'i bëni analiza dhe tjerë të angazhoni think tank organizatat të ndryshme vendore që të bëni analiza për ju. Sepse dhe tani, për fatë e mirë, ne kemi pas financim, por gradualisht inovatorët do të largohen dhe nevoja për analiza do tjetë. Një faleminderit. E marrim edhe një pyetje, përse se jetë kufizuar me kohë. Profesoresh? Profesoresh, asë një jetë. Po,
Unë edhe një qështje që kemi ngritë edhe tërë në to takim e maherë që kemi pasë në Arbenin, e jo, ajo është se ju gjithmonë të thoni që kërkoni prej neve informata, ndikimin e tjera tjera, por kryesisht kur na aftohemi në to debate publike që janë përsyje faqe, atër krejt komentet të cilat japim, konkretisht për arsimin, tash asë një nuk merët parasysh. Do të thonë, nuk di kush janë edhe ekspertat, ndoshtë nuk duhet me ditë une, por së paku me ditë dikush që punojnë me këto komisione, sepse me të përthejt ato politikat të cilat të adresohen nuk janë ato esenciale prej bazës, një gjë që vjen njëjtë edhe për Ministrinë e Arsimit, se kur bëhen ligjet aty janë, nuk e di, unë kam pa që janë drejtore atë brenda komisioneve që nuk është problem, por duhet me qenë edhe dikush prej ekspertëve. Do me thonë, në qëfar mënyre bëhet kjo ndikimi, kur aty, ajo që ka na themi nuk merë parasysh nëse nuk është në përputhje me ndonjë prej politikave, edhe e dyta është, kur ju shihni që buxheti i Universitetit për Prishtinës nuk është menzuar ashtu siç është e paraqitur. Për shembull, ato para që janë zotuar për projekte time që kanë shkuar tani për dreka dhe për udhëtime, çka ndodh më pasandej? A ka ndonjë mënyrë që kjo në një farë forme të sankcionohet? Ai dhe procesi do të ndodhë. Sa i përket të pjesës dhe i sa të raporë, i tjurë me këtë përgjësimin të dhëmë se universiteti juaj, përgjështimin të gjitha universitetës, akademia dhe të gjitha të institutet janë ftuar për dhëmën e komenteve, sidomos në fëbërë, kur e kemi hartuar ligjin për shkencë, ligjin për përmërimin për shkencorë dhe ligjin për akademinë shkencë. Fatërisisht, më të dhëmë të dhëmë se interesimi i universitetit, dhe duke të nënkuptuar këtu, tash unë nuk di në që formë rrjedhet informacionet nga rektoratet dhe rrjetë e komitetit shkencor i universitetit, por interesimi i universitetet dhe i institutet ka qenë të te përpunë. Në anë tjetër më duha të cekit një element që është te përmërësi. Ne si institucionë në vëprojmë bukur shumë në mënyrën vertikale të quaj, nuk jemi shumë horizontal. Do të mungon një lidhje të quaj horizontale në mes të Ministrisë Arsimit, Ministrisë Industrisë dhe Tregtisë dhe Ministrisë Ekonomisë me agjencionet e ndryshme. Për shkak të kandohet, e para dy viteve kandohet regjistrimi i popullsisë në Kosovë. Instituti i Statistikave të Kosovës nuk ka futur asnjë indikator që ka të bëjë me punëtimin, kur e ka bërë regjistrimin e popullsisë vende. Çka ka ndodhur? Ka orë një delegacion i UNESCO-s i cili e ka pasë për vëtyrë që për në të mëllem bëna statistikore lidhur me gjendën e punëtime për këtë në shkëtëzorë në Kosovë. Çka ka ndodhur? Ka shkuar në Institutin e Statistikave dhe ata nuk ka pasë asë një të dhe pëse të japin lidhur me do zhvëllimë. Unë mendoj se jemi ne kemi shumë probleme, edhe zhvillimore, edhe konceptuale, edhe ligjore, edhe veprimit, të cilat duhet të rregullohen së bashku me gjithë ne. Para që kohë sa pa të funksionu e pa të boni punë, ka pa jopë rezultat që ka qenë programi promptarë për shkencë. Ka 2 vjetë më duke që kjo këshilë promptarë për shkencë nuk e existën. Dhe thëtë në kuptimin e mërimit të personës. Mendoj që kjo është përgjësi pas ta japa e parlamentit e mërimi këtyre personës, po mendoj që propozimit të duhet shkoni nga ministeria. Këtu pak po më qëtit se pse dhe parlamentit nuk ka po ma shumë presion të ministeria që sema e ata propozime, po dhe pse dhe Ministeria nuk i ka dërgu, dhe është një listë për 7 njëzve, dhe pastaj është kjo këta njëz, pastaj është adresa me cilë të komunikon qofë parlamenti, qofë dhe Ministeria në raport në punën që duke më bo në orientime. Fajndje, kushim, kjo një pyetje më rapa, me këtë dhe përfundojmë, sepse jemi me kohë shumë kufizuar, sa për një pyetjeve. Për një shumë, do të janë bërë në këtyre të parapojtëve të menë që mbredhe në pyetje, po më intereson me ti do të atë që këtë komision më spoki ku më duke të shtjerë zakonin shumë i gjerë, për shumë pohet për arsim, kulturë, rini, sport, administrim publik, qeverisje në kohë e lëdhe media.
që sa pak gabre. Që është ka problem, dhe që atë diqka, po më ndëjtë si shëgjelit civile dhe jem ka e bojnë punën tonë. Këtë drejtim po e ngritim qeshtin. Betët pikërështë ju, në këtë rasë të zunjës me kazi, që këtë qeshtje që ka këto informacione ose këtë dalëra kvalitative, ka njerës gjerë zakonisht në kredenës njërë, të prezentohen para ti komisioni, në normalisht që sa shtu që në këtë modë mund të dhe në të anashtë në parlamentarë dhe me pulë këtë qeshtje. Okay, fajnë dhe. Po ka këtë është pas të kjo e amri që të regon që obligimet e komisionit. Po shqyshtje që dhe në personalisht e unë mankin, ka qenë marrëshje grupimeve për me pas kaq komisione, fatkecisht këtë mandat në janë fuzionu dy komisione në një, që dhe thot ja ka lidh durë për me qenë serios në punë në cilën e kryj, se të merësh me komplet me arsim, shkencën, kulturën, median, administratën e përgjithshme, pushtetin lokal, që di sa komuna, diaspora tani edhe çdo ministri e re që bëhet tash, edhe kjo inovacion, çdo gjë që bëhet në përgjithësinë e këtij komisioni, është jashtëzakonisht e ngarkuar për veçantë serioz dhe është një gabim i parlamentit, nuk ka dyshim, po them këto e kam thonë edhe atje edhe pse s'ka arrit, s'kemi arrit kur gjë me këtë, po më vërtet është një qasje si jo serioze ndaj këtyre sektorëve që i kanë në mbikëqyrje ky komision. Ndërsa me pjesët që dytë edhe profesoresha, një kemi qenë prezentë, është e vërtet që profesoresha ka qenë prezentë edhe për disa dëgjime, kur janë pa dhe hakim të ligjeve, ndështë është raporti forcave, që me raljat më shumë profesoresh, vërtet kemi qenë mjaft korekte në prezentimet e juja, kemi qenë mjaft për dhe propozimet e juja s'kanarit me shku ku duhet, pashtu për pjesën e logarizanës në shpenzimin e bugjetit, unë du me një komentu kësaj, tu kemi pun me shkedit ligjit dhe shpenzimi paras është taj në vjenat kategorishtu që logaritanja du t'jetë jërzakonisht e ngritën këtë drejtem dhe qka me ato që nëzirën si konkluza qoftë gap ose dikush tjetër ose këto që vinë na vinë dhe nga raport i progresit ose edhe raportimet e shumë institucioneve, atë raportimin vjetor që e kam para parlamentit. Po ta marim e shikojmë, shumë raporte nuk kalon, refuzon nga deputetet, nuk votojnë, pa ato vazhdojnë të jetojnë, fatkesisht jetojnë edhe ilegalisht në kuptimin se ose nuk ka kalu mandati, ose nuk u pranohet puna e tyre si punë korrekte, dhe këtu vjen pyetje puna e ligjit që unë nëse qalon, që pa tjetër duhet të shikohet qka. Ok, fajtë të shpesim për kushtonitin, që kam informacionën në pas të ditë për vëndojnë për moshpenzore, për bërën e kështitit kontrarë të shpenzës e propozor ministrit. Dhe me sa kam unë informacionë, ministrit e ka propozuar një list për i pesme antarës të kështitit kontrarë të shpenzës, ka shkuar në parlamentin e Kosovës, por për problemet, si se e të përmendë kolegja, më duke se janë të mos pajtushmëria e grupëve parlamentare të në përbërë e se listës. Êshtë të përte se kështë komtare e shkenës nuk është funksional që të gjithë. Këmë përgjërojë gjithë, e ndetë, e cilam që të në përpërgjithë që tjetë.